بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد Falenderojm Allahun xhaleshanu, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin me profetin ton dashur Muhammedin alayhi salatu wassalam, me familjen e tij, me shokët e tij dhe me të gjithë besimtarët edhe besimtarët deri në ditën e fundit, ditën e gjykimit. Vëllezër dashur, vazhdojmë edhe sot me lejen e Allahut xhaleshanu si çdo tente me mësimet që kanë të bëjnë me formën e namazit profetit alayhi salatu wassalam. Dhe ne kemi thënë që do të flasim edhe diçka prap për fazën para përgatitore që ka të bëjë me namazin. Neve herën e kaluar folëm për avdesin, formën e avdesit sipas sunetit ose traditës profetike, avdesin e sakt, dhe shpërmendëm edhe shpërblimet ose mirësitë e dobit që ka avdesi me lejen e Allahut xhaleshanu. Sot përpara se të hym tek fillimi i namazit ose tek forma e namazit profetit sallallahu alaihi wasallam, do të themi diçka që ka të bëjë me ato që quhet mesti mbi meste. Neve mund kemi par vlezër edhe motra të cilët marrin mes, të cilët marrin mes mbi çorape ose mbi meste, që janë ato prej lëkure që vishen në këmbë, domethënë si papuçe. Atëherë çfarë është mesti mbi meste dhe kush janë rregullat e tij, a lejohet, a nuk lejohet, në çfarë rast është lejohet, sa është koha e tij, kush janë rregullat, çfarë është kuptimi i tij, domethënë dhe çfarë zëvendëson ai, a është i vlefshëm apo nuk është i vlefshëm. Mesti mbi meste quhet meste, domethënë quhen ato çorape ose ajo rroba që vishet në këmbë, normalisht që e mbulon këmbën ose lëkurën e këmbës, me kuptimin që nuk është transparente. Nuk është transparente. Po të jetë transparent çorapi, pra të jetë i hollë, atëherë ai nuk bën përmes dhe mesti është batil. Pra është i prishur, nuk funksionon dhe nuk e ka vlerën. Dhe ky avdes që merret me këto çorape transparente që i bie mes, pra nuk quhet. Atëherë ka dietar që vënë kushte që mesti të jetë prej lëkure, prej trash. Ka të tjerë që thonë të jetë prej leshi. E rëndësishme është masa jo kaq i trash, por e rëndësishme është që mesti të jetë çorap i thjesht, pra që ta mbuloj këmbën. Të jetë çorap i rregullt. Po nëse ka ndonjë çar të vogël, pra që është çorap i grisur, a ka problem? Nuk ka problem me lejnë Allahu xhaleshanu derisa ai quhet çorap. Ka hadithe dhe ka transmetime që profeti sallallahu alaihi wasallam ka pasuron mes edhe mbi këpucët ose mbi sandalet, së bashku me ato që i themi neve napa që lidhen në përkëm, dhe më thonë, si që i lidhin njerëzit kur shkojnë në ushtri, dhe më thonë. Edhe e ka pas mbulu profeti sallallahu alaihi wasallam bashkë me sahabët, i mbuloshin këmbët kur shkoshin në ekspedit me tillë nap komplet, e me gjithatë i bite mes, pra si që transmitohet edhe në hadithet kur kanë qenë luftën dhe ato rika që quhet lufta e arnave, sepse nuk kishin me çamë mulu komët edhe i arnoshin komët me copa, sepse ju gryshin komët, do të thonë ju vritshin komët nga rruga. Edhe kjo transmetohet në hadithet sakta. Atëherë fillojmë me hadithin e parë që është tek Imam Buhariu dhe Muslimi, është hadith muttafaqun alayhi dhe është një nga hadithet bazë dhe hadithet më të sakta që ka të bëjë me këtë çështje, pra për çështjen e mestit mbi meste. Anil Mughira ibn Shu'be, transmetohet nga Mughira ibn Shu'be, i cili thot: kam qenë me profetin sallallahu alaihi wasallam. E i dërguari i Allahut bëri thot që të merrte avdes. Në momentin thot që erdhi koha që të laj këmbët, unë thot u bëra gati që të zbresa dhe t'i heq thot, ato hufein mestet profetit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë i dërguari i Allahut më tha: da huma fa inni adkhaltuhuma tahiratayn thumma masaha alayhima. Rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi. Profeti sallallahu alaihi wasallam thot: lëri thot o Mughira, mos i hiq thot mestet e mia, sepse un këmbët i kam futur të pastra në to. Këmbët e mia i kam pasur me avdes kur i kam veshur ato, pra mestet. E pastaj thot i ra mesteve, në vend që të laj komët komplet, i ra mesteve.
Atëherë, kush është historia? Këto kanë qenë në një betejë, siç tregohet në luftën e Tebukut dhe ka qenë pikërisht namazi sabahut. E profetit sallallahu alaihi wasallam I kanë pas shërbyer sahabët dhe një prej tyre ishte edhe Mughira ibn Shu'be. Vëllezër, neve duhet kuptojmë që neve duhet I shërbejmë njëri tjetrit me sa të kemi mundësi, sidomos njerëzve dijes ose njerëzve që janë më të vjetër në moshë ose vëllezërve që neve I kemi, domethënë vëllezrit tonë dashur, duhet I shërbejmë me sa të kemi mundësi me ndihmëshive. Deri kja vdesi u mundosh me ndihmu profetit sallallahu alaihi wasallam. Edhe nuk e kishin për turp që më ia heqë edhe çorapet ose ato meste të dërguimit Allahut vetëm si me I shku atit pra në ndihmë ose me I boj zmet edhe shërbim të dërguarit Allahut. Atëherë, Mughira ibn Shu'be si ka mundësi që do të me ia heq profetit sallallahu alaihi wasallam ato çorapet apo ato mestet? Dietarët e Islamit thonë, e para thonë mundet që nuk e ka ditë gjykimin e mestit, e profetit sallallahu alaihi wasallam e mësoi se ç'është mesti. E dyta thonë mundet nuk e ka ditë a e ka në rregull apo si kanë rregull sipas rregullave mestet, mundet për shkak nuk I ka pas plotsu kushtet që më I merr me ira mest. Ose, mundet që I ka pas mbaru koha, ka mendu se I ka mbaru koha dhe ka ardhë koha që me la komët pra. Atëherë, dhe gjitha këto mundës jenë sakta, por sa ju që na intereson neve është se mesti mbi mestë është I sakt, në hadith të sakt e imam Bukhariu edhe muslimi, ku profeti sallallahu alaihi wasallam veti dërguari Allahut, Mughira mendoi se mundet I dërgumi Allahut do laj komët, sepse larja komës është më e mirë se sa mesti dhe më e plot, si që thonë shumica e dietarve, atëherë, do të me abogati komën pra nga qërapja me heq. E profeti sallallahu alaihi wasallam I tregoi që mesti është I sakt, dhe nuk është ulje e shpërblimit ose e sevapeve, po edhe I dërgumi Allahut që kërkon më të mirën, e boni mestin mbi meste me lejen e Allahut xhaleshanhu. Dikush mund thotë, a e pranojnë mestin gjithë dietarët e Islamit? Të gjithë dietarët e Islamit e pranojnë mestin, përveç atyre pra shijave që janë një sekt I humbur Islam. Përveç shijave që nuk e pranojnë mestin. Derisa dietarët e Islamit kanë pasur që ai që nuk e marr, do të ndallohen të devijumit nga mos devijumit tek puna e mestit. Ato që janë të devijum thotë nuk e pranojnë mestin fare, as me rregulla, as pa rregulla nuk e quajnë fare mestin. Shive vllajim se çfarë thon dietarët e Islamit për mestin mbi mestë. Se neve këtu jemi që të mësojmë, nuk jemi domethënë që me vonë njëri tjetrin me shpatulla për muri, po ne kemi ardhur me mësuar dhe me përmend diçka nga feja islame. Nga hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam, nëna intereso pra feja jon, atë du më mësu. Atëherë, Ibn Abdil Berr, Ebu Umer, Ibn Abdil Berr, një nga dietarët e mëdhenj, gjithashtu edhe Imam Ahmedi thonë, në thënje të ndryshme në librat ndryshëm, mesti mbi meste transmetohet në mbi 20 hadithe, prej 40 prej sahabëve të profetit sallallahu alaihi wasallam. Pra 40 prej sahabëve të profetit sallallahu alaihi wasallam transmetojnë hadithe që mesti mbi meste është I saktë dhe ka pasjen vepru. Në kohën e profetit alayhi salatu wasalam. Ndërsa Ibn Abi Hatim thot, kam gjetë thot që 41 prej sahabëve të profetit sallallahu alaihi wasallam e kanë pas praktikuar vetë mestin. Ndërsa Hasan el Basri thot, un thot vetë kam takuar edhe kam dëgjuar 70 prej sahabëve, Hasan el Basri ka qenë prej tabinëve. Kam takuar edhe kam dëgjuar thot 70 prej sahabëve të profetit sallallahu alaihi wasallam e kanë përdor vetë mestin mbi meste. Tash I vëllezër të nderuam, ka shku puna deri aty sa që Imam Ebu Hanife edhe Imam Shafiu thonë që mesti mbi meste është ixhma, ka ixhma, pra ka unanimitet në mendimin e ligjshmërisë dhe rregullit të mestit mbi meste, pra jo e lejimit, por e ekzistencës të këtij si ligj në Islam, ka ixhma. Dhe ai I cili e mohon mestin mbi meste, kanë thonë këto dy dietar del edhe nga feja, se kush mohon ixhman edhe mbasi I bëhet e qartë del edhe nga feja. Imagjinoni domethënë sa argumente të forta që ka mesti mbi meste. Atëherë, si ta bëjmë neve mestin mbi meste kur neve kemi në Kur'an, siç e përmendëm edhe në radhën e kaluar, pra në mësimin e kaluar, Allahu xhaleshanu thot: "O ju që keni besuar, kur juve të ngriheni me fal namazin, atëherë thot: lani thot fytyrat e juja." Pastaj thot para krahët, pastaj bjerini mes kokës, pastaj lani këmbët. Në Kur'an ka thonë lani këmbët, kurse juve po na vini neve dhe po na thoni që ka mest, I bie çorapeve mes, nuk lajn këmbët, si ka mundsi? Atëherë themi, dietarët e Islamit janë ato që ndriçojnë ummetin edhe din shumë mirë të sqarojnë argumentet fetare. E para herë nuk bova kiqë 70 prej sahabëve të profetit sallallahu alajhi wasallam të bin kundërshtim me Kur'anin e qartë.
Dhe çështja është shumë e qartë. Pse? Sepse ky ajet ka zbritur në një betejë, pra ka zbritur në kohën që ka ndodhur një betejë dhe këto hadithi që tham neve me Mugire ibn Shube ka qenë në betejën e Tebukut, e cila ka qenë shumë më pas se sa rasti kur ka zbritur ajeti që të lash këmbët. Pra në momentin që hadithi është pas ajetit, atëherë hadithi është si shpjegues për ajetin. Mos përmendim pastaj që ka edhe një lexim që Allahu xhaleshanu thot jo wa erjulakum, po thot wa erjulikum dhe bjerini mes kokës, gjithashtu edhe këmbëve. Lexohet edhe në këtë lexim në një kiraet, pra ky ajet i Kuranit. Atëherë vllajim, kush janë kushtet e mestit? Kushtet e mestit. Neve kemi thonë që do t'i përmenim gjonat shkurt, por të gjërat më kryesore dhe ato që na duan neve në mënyrë që kur të ngrehemi nga xhamia neve, të paktën për çështjen e mestit, vllajim, kur të kesh një gjuhë për çështjen e mestit, dalësh nga xhamia, ti e ke marr një njohuri të përgjithshme edhe gjërat më kryesore, edhe gjërat që duhen ty më së tepërmi për këtë çështje që neve po përmendim, pra për këtë temë që neve po trajtojmë. Edhe me lejen e Allahut xhaleshanu nuk do keni nevojë me pyet më saj përveç se na gjoj që është shumë e rrallë. Atëherë, kush janë kushtet e mestit? Kushti i parë është veshja me avdes. Pra njeriu të ketë marrë avdes, të ketë lakë komët, avdesin e plot, pastaj nëse i vesh çorapet e tuja, që janë çorape tamam që e mbulojnë lëkurën, pra ngjyrën e lëkurës, kur i vesh çorapet e tuja, atëherë ke të drejtë që ti të marrësh mest. E para është që ti jesh me avdes kur vesh çorapet, kushti i parë. Ndërsa kushti i dytë është që mestja ose çorapi, pra, të jetë mbulues, ajo që thamë ne, mos të jetë gjysma komës për jashtë dhe gjysma mrena, ose mos të jetë për shembull siç janë disa çorape që janë deri ke themra për shembull dhe vijnë këtu që nuk vijnë deri ke kyçi. Ka një pjesë e dietarëve që thonë që nuk ka argumente të qarta që mesti duhet të jetë mbulues, domethënë mbi kyçin. Megjithatë, shumica e dietarëve, nisur edhe nga kuptimi i gjuhësor i asaj që ka kuptimin fjala mest ose çorap, është që duhet ambuloj pra edhe kyçin me lejnë Allahu Gjeleshanu dhe mos hiqet deri sa të mbaroj koha, pra në qofë se hiqet atëherë prishet mesti. Atëherë këto janë dy kushtet, e para që të vishet me avdes dhe dyta të jetë mesti i rregullt, pra të quhet mest. Jo, qa ke vesh, kon vesh qërape po s'duket si qërape, pra kon vesh mest po s'duket si mest se o bo cop cop o gris ose nuk e ka fare atë qëllimin ose formën ose funksionin që kryen mesti. Atëherë, sa është koha e mestit? Koha e mestit, si shtregohet në hadithin e Safuan ibn Asalit, thot, kanë në Nebiu sallallahu alaihi wasallam, je muruna i dhakun na seferen, profeti sallallahu alaihi wasallam, kur ishim në udhtim, neve na urdhëronte ose na orientonte që mestin ta kemi pra për 3 ditë dhe 3 nat. Mundesh që ti mestin ose çorapen, qofse nuk e heq nga këmba për 3 ditë dhe 3 nat, që ti bish mest, mesë me lakomët, pra ti bish mest. Shiko, ka i diçka. Në qëfë se do vla i me i la komët, mund t'i lash komët, edhe t'a prufë të Allahu marë. Pa e kupto se kjo është mirësi prej Allahu Gjeleshanu edhe një nga lecimet që Allahu Gjeleshanu e je për robët e vetë. Në momentin që e në udhëtim, po udhëtimi nga i herë nuk shka ashtu si që duhet, mund t'ketë vështirësit e veda, po mund t'jetë ftohtë, se mund t'jetë dimër, po bova ki nuk gjehu i të ngrotë, e Allahu Gjeleshanu ta ka bo lecime dhe dhurat për ty o vllajim, që ti t'i bish mest edhe je shumë regull me Allahu Gjeleshanu. Madje, profeti sallallahu alaihi wasallam thot një hadith bukur, thot, inna Allahe ju hibbu en tu ta ruhasuhu, kema ju hibbu en tu ta azaimuhu. Allahu Gjeleshanu hu, ka qef edhe pëlqen edhe e don prej robit, që ti pranoj dhuratat edhe lecimet e Allahut Gjeleshanu, si që ka qef që robi do më thonë të bëj ato gjëra që kanë nevoj për vendosëmëri edhe kanë nevoj pra për këmgullje. Pra ka gjëra që dun forcë, vendosëmëri, këmgullje edhe dun pra pa epuri. Duhet që ti të jesh i guximshëm edhe ti bësh, duni çik fuqi, besimi, duni çik kështu, siç e pëlqen Allahu Xhaleshanu kët, pëlqen edhe që ti të marrësh ato lecime sa i kot nuk ti ka dhënë për dhurat, pra, që me i bë. Nuk diskutohet, thon dietarët e Islamit, një pjesa më e madhe që larja e këmbëve është më e mirë edhe më e pëlqyeshme te Allahu Xhaleshanu sa më mor mest. Por sa në advent që nuk e njohin mestin, ose nuk e urrejnë mestin,
prej besimtarve, është më e pëlqyeshme që të marrësh mes, që ti ta mësosh edhe ta fusësh si traditë fetare, edhe si ligj fetar, edhe si rregull fetar, pra si sunet profetit alayhi salatu wassalam. Atëherë këtë rast është më e pëlqyeshme. Ndërsa Aliu radiallahu anhu thot Profeti sallallahu alaihi wasallam ka bërë thot kohën e mestit për mysafirin 3 ditë dhe 3 natë, ndërsa për udhtharin, pra 72 orë, ndërsa për udhtharin 1 ditë dhe 1 natë, 24 orë. Atëherë dikush mund të pyesë, kur fillon koha e mestit? Kur fillon koha e mestit? Koha e mestit a fillon kur vishet çorapja? A fillon kur kemi marrë avdesin e parë? A fillon kur i bie mest për herë të parë? Apo fillon kur prishet avdesi i parë? Kur fillon koha e mestit? Atëherë koha e mestit ndonjë argument të prerë për këtë nuk ka. Por sa ajo që kuptohet nga argumentet fetare dhe besoj mendimi më i drejtë i dietarëve të Islamit është që koha e mestit nuk fillon në kohën që ti merr avdes edhe vesh çorapet, jo. Fillon në kohën që e prish avdesin e parë në cilin ke larë këmbët dhe kur i bi mest, hera parë që merr avdes dhe i bi mest, aty fillon koha dhe do llogarisesh 24 orë ke të drejtë për atë që është venali ose 72 orë për atë që është udhtar. Gjatë gjithsej kohe ti mundet që ta përdorësh domethënë atë çorapen ose mestin mund ta përdorësh për të ra mest edhe të ndrosh avdes sa herë që dush. Me lejen e Allahut xhaleshanu. Si merret mestin mbi çorape? Ai bihet dora djath komës majt edhe dora majt komës djath? A i bijet jer njona pasaj tjetra, apo si i bijet? A i bijet nga poshtë, anash, apo nga sipër? Shisa bukur thot Aliu radiallahu anhu. Ma e nimen. Thot zoti qofti knaqër me te Aliu radiallahu anhu thot, si kur ti ishte feja thot me menim, pra ashtu si që menojmë ne ose si që logikojmë neve, atëherë do t'i bite, si kur ti ishte në gjykimet e njerëzve feja, si mas gjykimeve të njerëzve, atëherë do t'i bite që mesti t'u merte nga poshtë komës, e jo nga sipër. Pse nga poshtë edhe jo nga sipër? Por se pjesa poshtë është ajo që bëhet pjesë më tepër, nuk është pjesa sipër. Por se unë, thot, kam pa profetin, alejhi salatu wassalam, i cili, thot, i bite mes çorapeve, dhe dorën e djathtë, thot, e kalote mbi komën e majtë dhe të majtën, dorën e majtë mbi komën e majtë, më falni, dorën e djathtë mbi komën e djathtë dhe dorën e majtë mbi këmbën e majtë, të dyja së bashku, thot, derisa, thot Mughira ibn Shu'be, që e sqaron në një hadith tjetër, thot, i shifsha, thot, shenjat e të lagurës, me dur të lakta, i bi çorape, i shifsha, thot, shenjat e gishtave që kaloshin si viza tek çorapet e profetit sallallahu alaihi wasallam, ose tek mestet e profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe forma më drejt me lejen Allahu xhaleshanu është që ti bie të dyjave priher, pra në një kohë me dur të njoma. Gjatë avdesit, dhe këtu e ke morë mestin, duke fillu që nga fillimi i këmbës, do më thënë i kurizit këmbës, duke e ngrejt deri lartë aty ku është, do më thënë, deri të kavilja. I bime të dyja, duhet me lejen e Allahu xhaleshanuhum. Atë e kush e prish mestin? Mestin e para jere e prish për fundimi i kohës. Në qofë se kalon koha, atëherë ka fillu mesti për ty vllajim, për shembull ka fillu mesti sot namazin e akshamit. Ti kishe la komët, i kishe vesh çorapet për i qindi dhe për namazin e akshamit, para akshamit, tu desh që të marrësh avdes dhe t'i bish mest, sepse e prish avdesin dhe do t'i bish mest. Atëherë filloi koha, qysh ku i re mest? Namazin e akshamit filloi koha. Në qovë se vjen e nesër mja në orën 8 para namazit akshamit, si që ishte pra koha që filloj mesti, a kema avdestja apo nuk kema avdest? Vlajim, deri në orën 8 pa një minut, ti mund t'i bish mest prap. Dhe me avdesin e fundit, edhe pse ka kaluar atë 8, me avdesin e fundit, deri sa nuk i ke prish, ti mund shkosh deri kur ta prishesh edhe avdesin e fundit që i kera mest. Me gjithë se ka kaluar atë 8, pra që i kera mesti dhe ka fillu koha mestit për parë. A më mas orës 8, ti nuk i bi do të më mest. Edhe në orën 8 e një sekund, ti nuk i bi do të më mest edhe nuk quhet për ty. Në 8 pa një sekund, po të themi kështu që të bëhet e qartë, me i ra mest me këtë avdes mund të rish pra deri kur ta prishesh. Ama kur të bëhesh prap me mor avdes, do t'i lash komët dhe i që shërapet, edhe do lash komët edhe do fillosh mest tjetër pra nga fillimin qofë se do me nejt me meste. Tjetër gjë kush e prish? E prish gjunub lëku. Në qofë se njeri u bëhet gjunub, atëhere nuk ka më vlerë
do e heqesh mestin ose çorapën dhe do lash gjithë do marrësh gusël. Përfundoi koha mestit, nuk mund të thuash që prit se kam edhe avdesin që I kam rënë mest. Absolutisht është e kohë, domethënë edhe është e pavlefshme. Gjithashtu ajo që e prish prap mestin mbi meste, që e ndërpret mundësinë për të rënë mest mesteve, është heqja e çorapit ose e mestit nga këmba. Nëse e zbulon këmbën, qoftë edhe gjysmën e këmbës, e zbulove këmbën. Atëherë Vllajim, edhe po e veshë prap, nuk ke drejt më me I ra mest, mas I e ke fillu mestin. Në qovë se ti ke marrë avdes, akoma nuk I ke ra mest, I ke veshë shërapet. Në këtë periudhë që e ke avdesin, mund t'i heqesh, mund t'i veshë shërapet sa herë dush, ama po fillove me I ra mest, atëherë po I hoqë shërapet, ke edhe avdesin e funit, deri kur t'a prishesh, mo nuk I bidot më mest më sane. Besoj se jam I qartë me lejën e Allahu Xheleshanu. Për para se me dalë të namazi, se tashi do më thënë e zaurume dhe temën e mestit, mbi meste për deri sa folëm bi avdesin herë në kalume. A ka në I pytje ose në I gjotë pa qartë e mestin mbi meste? Po vla. Po. Atëherë vla I thotë, në qofë se unë thotë kam vesh një palë qërape me avdes dhe I kam ra mest, e kam fillu mestin të qërapet e para. U detyrova thot me vesh edhe I palë qërapet tjera si për tyre. A mund dhe mund kur të bohem për avdes t'i bi mes qërapeve, pra palës dytë qërapeve që janë bi qërapet e para që unë e pata fillu mesin? Kjo besoj ishte pytja. Vllai im nuk e drejt. Në thonjën më drejt dietarëve nuk e drejt, sepse aty ku e ke fillu mesin, me atë do t'a vazhdosh, me lejnë Allahu Xheleshanu. Kjo është më sakta. Me lejnë Allahu Xheleshanu nuk ke të drejt që ti bish mes do më thonë qërapeve dyta që ke vesh përveç atyre pra që I kera mest. Po mos ta kishe fillu mestin, atëhere mund veshesh edhe I pal, edhe dy pal, edhe tre pal, mbi atë që do e fillosh mestin, kjo është më e sakta. Thash, nuk është se ka argument të qartë edhe të prejmë për këtë punë që tjetë apo stafat. Këto janë mendime dietarësh, që dietarët duan me nejtë sa më strikt edhe sa më të rregull, dhe më thonë tek tekstet fetare, tekstet fetare, për atë që kuptojnë dhe më thonë nga gjitha tekstet e mestit, edhe kështu thot një pjesë e dietarëve të islamit edhe kjo besoj se është mendimi më I saktë. Në I pytje, po vla. Po. I kera mest. Këtë e shpjegova unë, po e shpjegojmë prapë, inshallah. Po. Po. Thot vllai që të ngjohet pyetja. Në qovë se unë thot, I kam vesh qërapet edhe I kam ramë mest. E hej qërapin, a më prishet avdesi? Avdesi nuk prishet, po nuk ke më drejt që t'i bish mest. Edhe ky avdesi funit që ke, vazhdon. Da që I vesh qërapet, da që nuk I vesh mos, si dush. Avdesin e ke deri kur ta prishesh edhe këtë avdes që ke në fuqi. Në momentin që e prish këtë avdes do lash komët, pastaj edhe pse mund t'i kesh çorapet vesh do I heqesh edhe do lash komët, sepse ty tu ka zbulu koma edhe hiku funksioni I mestit pra, që ishte mbulimi I këmbës që tham neve duhet të jenë mbuluese me lejnë Allahu Xheleshanu. Atëherë po vlla. Patjetër, edhe njeti duhet në çdo vepër ka njet, sepse Allahu Xheleshanuhu dihet që nuk I pranon veprat që janë pa njet, edhe profeti sallallahu alajhi wasallam qartazi e thot, inna mal amalu bin niyat, me të vërtetë janë veprat sipas njetit. Qofse ti e vesh mestin me njet, ai vlen si mes. Qofse e ke vesh kot, domethënë edhe nuk e bën njet që mira mest, po e merr kështu kot, nuk besoj se. Po ai që I bi mest e ka bën njetin zemër, po jo njet me gojë. Ti e kishe qëllimin njetë me gojë. Ma shpjegoj edhe herë. Po. Fiks. Nuk është e thonë me...
Po, nuk është e thonë që njeti tjetë bojë që në momentin që ti ke veshë rapet. A kupto? Njeti mund bojët edhe në momentin që ti ke plëcu kushtet, kushtet që janë tamam që ti ke shveshtë pastra, sepse këtë përmenin dietarët e islamit. Pastaj njeti bojët momentin që ti I bi mes, do më thonë, edhe kjo besoj është krejtë mjaftushme. Ato dy kushtet që ju përmenë unë, ato I kam gjetë, do më thonë, tek libri, Subulus Selam, që I është imam Sanaanit, dhe përmendet domethënë një grup dietarësh që I kanë vënë këto dy kushte. Derisa ato nuk e përmendin niyetin që në fillimin e kësaj pune, besoj edhe rrugës është e saktë kjo punë domethënë derisa plotësohen kushtet, kushtet që ti ke vesh me avdes ato domethënë komët edhe meset me avdes, momentin që do ti veshësh, nuk është e thonë me ta bësh niyetin patjetër, por momentin që ti ke plotësuar kushtet edhe bohesh marr që mira mes I bimës edhe e ke me njetë dhe më thonë në momentin që I bimës besoj së është krejt e sakt inshallah dashtë Allahu Gjeleshanu e funit inshallah që të hymë ke namazi mirë edhe e funit po. Vazhdo dha po dakord Dakor, mos e mund bën pisë ose mund vi këmba e erë për shembull nga ato. Shikoj se ka edhe gjë tjetër, ka edhe diçka. Mesti mund të jetë I sakt për shembull në shumë raste, por ne duhet kemi kujdes I çik edhe higjienën. Sepse mund të thotë dikush që unë duhet I maj, e kam drejtën me I maj çorapet 24 orë. Dakor, po nëse çorapi vje erë për shembull, edhe bëhet I bezdis për njerëzit që do falen xhami, vllai im hiqi çorapet atë laj komët, kjo është më e mirë dhe më rregull ta. Që dalim ke pyetja jote tani. Atëherë, në qoftë se ti thuaj që unë thuaj I kam veshur rapet, I ke ramest apo nuk I ke ramest? I ke ramest, ka filluar mesti për ty. Në qoftë se ti do më ndru çorapet, me I heq çorapet. Heq çorapet edhe vesh çorapet tjera të pastra. Nuk ka asnjë problem. Ky avdes që ke është I sakt, ama kur të morësh avdesin tjetër do lash komët, sepse është zbulu koma. Edhe çorapet e tjera që veshë ti nuk vlen më përmes. Nuk vlen më përmes. Pyetja fundit inshallah. Po. Tashi, në qovë se e ke prish avdesin, apo se ke prish avdesin? Në qovë se ke prish avdesin, thash, ka të bëjë edhe I gjena. Në qovë se komët janë pisë, janë me djerës, ose janë bëjë pisë me plurë, këshu, normal, njerëzit për shumë tapet falen, a kupto? Falen njerëzit në tapet, vejnë kokën. Edhe nuk është gjë e mirë që dikush të hyjë me kom të pista që mund t'i ketë gjithë djerëse, gjithë pluhur se ka punu rrugëve për shumë, si që nga bi neve I pjesë me punu, edhe tjetrit vej kokën aty, dvi për shumë tapet I ertë keqe, subhanallah, vlezër, valaj duhet me pas fryka Allah unë gjeleshanu, pse? Valaj nga ka nëllë gjithë mundet, edhe është turp me thonë, po haku është hak edhe duhet me thonë edhe duhet me pas parasysh. Nga ka nëllë gjithë për shumë, ka I herë kemi ranë seshte, Do me ra me knajsin seshde që me u falë për Allahun edhe me I bo seshde Allahu Gjeleshanu, a më kur vje puna, do më thënë, ajo era që mund këtë lonë, dikush aty këtë apeti nga kom të veta që I ka pala, vallaj, të këtë frikë Allahun Gjeleshanu, dë boj që jo me nejtë gjatë më u knojqë, po të bo me ngrejt kokën pa thonë tre herë, subhane rabjela Allah, do më thënë, me u qmenë farën seshde. Është përqendrimi nga namazi, fillo pastaj nga me menu madhështinë e Allahut, aty në seshde që sa I vogël jeti sa I madh është Allahu, fillo thu çaro bi keq paska qen ky që paska hy, domethënë në xhami, pala akomat e ku dëgjon e kështu me radh. Pra është I çik e keqe kjo punë dhe I hyn hak besimtarve. Vlla, un kam një gjuhë njerëz që janë jashtë xhamisë dhe thon, ku shkoni u falen aty në tapete, njëri komët zhul tjetri ul kokën aty ve pallin seshde. Pra njerëzit çisi menojnë sepse menojnë se është e vështirë. Nuk e dinë që xhamia pastrohet çdo ditë, nuk e dinë që besimtarët janë të pastër, I lajnë komët në çdo moment e kështu. Prandaj neve nuk duhet me lënë shkak, nuk duhet me lënë shkak që kur të vi dikush në xhami, qoftë I ri, qoftë I vjetër, pra, domethënë të largohet nga seshdja ose të largohet nga xhamia të thotë bot ça xhamia pisët e kush janë këto besimtarë që janë kështu kaq pisë, kaq zhule, kështu Zoti na fal. Pra, këtë duhet me pas parasysh dhe duhet me pas frikë Allahun xhaleshanu. Atëherë, në momentin që bëhesh gati për ty namaz, që mos ta zgjasim shumë me lejen Allahut xhaleshanu. Në momentin që bëhesh gati për ty namaz, duhet që përpara namazit, nëse jemi imam, ke imamin edhe do futesh në saf, do futesh në rresht. Amë nëse je vetëm do gjesh një sutra, një pengesë A keni pa juve ca vlezër që falen pa penges fare? Pjesa më mire djetarve thonë që sutri është vajib,
Ka dietar që thonë që është e detyrueshme që njeriu të falet me sutre, pra me pengesë përpara. Duhet zesh një kolon ose murin, ose një vllaj që nuk lëviz, ose atë hytben, ose diçka do të thonë që ty të pengoj, mos të jetë hapësira midis teje prej atje deri këtu. Edhe kalojnë njerëzit ikënjoni kështu tjetri ashtu kështu. Profeti sallallahu alaihi wasallam gjithmonë ka pas marr sutre për vetveten e tij. Qof kur ishte në xhami, ke muri i xhamisë ose ke kolona e xhamisë. Qoftë kur ishte jashtë xhamie, ka i herë, po ju them shpejt e shpejt hadithet që tregojnë edhe tek libri i formës namazit profetit sallallahu alajhi wasallam i Sheikh Albanit, hadithet e sakta thot ka i herë thot u falte mas i peme, ka i herë u falte mas kafshës ti, edhe kur ishte në hapësirë prandeve, e vete kafshën në shkretir, e vete kafshën e vetë si pengesë si sutra dhe u falte mas kafshës. Sa lete profeti sallallahu alajhi wasallam, lete tre parakra ose tre hapa siç i themi neve. Sepse dy hapa ose dy parakra janë që ti të bish sejdë dhe midis kokës tatë, midis sejdës siç thuhet në hadith dhe midis pengesës kishte vend pra një hap sa për të kalu një dele ose një qinq sa për të kalu një dele. Çfarë kuptojmë neve nga kjo? Ne nga kjo kuptojmë që në momentin që dikush falet ne kemi rreptësisht të kalojmë përpara, kemi të ndalume rreptësisht të kalojmë përpara. Thot profeti sallallahu alajhi wasallam, sikur ta dite ai i cili kalon përpara dikujt që falet se ç'a dënimi dhe ç'a vështirësie dhe ç'a ngarkesa ka kjo gjë pra. Sa e rëndësh kjo gjë, atëherë ai do të priste qoftë edhe 10 muaj, orë, minuta, ç'a. Nuk e ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam. Amo do priste. Çdo që të jetë ajo, edhe minuta qoftë. Do priste derisa të marrote teatri. Kurse ai që falet e mëson profeti sallallahu alajhi wasallam thot pengoje me dorë nëse dikush do me të kalu, që se ka menjen, për shembull, ti pengoje me dorë, sepse në hadith sakt thuhet se ai që të kalo përpara të merr gjysmën të zhvlerëson namazin, gjysmën e vlerës namazit ta zhvlerëson. Gjysmën e vlerës namazit ta zhvlerëson, hadith sakt. Atëherë thot ti pengoje. Nëse ai këmbgul thot ti prap pengoje sepse ai me vete ka një shejtan që do me të kaluati për para. Nuk e kuptoj masa, e ke pra s'po themi që a i vlaj mësimon që do me të kaluati për para është shejton, jo. Pa atë është ty shejtoni që me të kalu. Atëhere, ti do e pengosh me lejnë Allahu Gjeleshanu. Ka edhe vlezër që janë të ri që vinë gjami, si që ka bova ki i herë, kur kemi qenë neve me i gjami, më thot njoni, vallaj thot u knoj që thot hynë në gjami, thot, më falë për para. E thot, kur po kalosha aty, thot, njoni po falë të thot, më zjati dorën, unë i dhash dorën, thot, Allah u tash përbleft. Masha Allah, thash, ku më njifte mua, i thot, subhan Allah më respektoj, thot, me gjithë se ishte në namaz. Unë fillo atu qeshi, thash, Allah, ka qitë dorën, se ka dash me të pengu, ki ishte thonë dorën. Allah u tash, ka edhe të ri, që nuk e din regullin, po neve këtu jemi që me mësu, do me thonë, se si është regulli. Atëhere, pytja, po mirë pa që ishte namaz çaboni, ai fikse fillu të qesh për vete, kishe lënë namazin. Kishe fillu të qesh për vete, Zoti na fal. Nëse e rëndësishme është që nuk duhet me lënë atë që të kalo përpara me kalu. Ama nëse ti do me kalu përpara dikujt që falet, s'ke shteg tjetër për shkakun. Të paktën vllajim le tre hapa, llogariti tre hapa me syrin tat, 1 metër e gjysmë, edhe kalo 2 metra larg ti. Ktu themi që nuk ke kalu përpara atij që për para ati që është duke u falë, po vla. Nga pa vleze që të shumë ishët sutra, marë namazit, edhe hecin. Nga kam gjysëm namazit, edhe hecin nga polona, dhe e ke muri. Nga pa unë në që të një. Po, pytja është kemi parë vlezër të cilët kanë arë për shumë namaz me vonesë. Shive, subhanallah, këto janë gjona që nodhin dhe janë gjona domosdoshme me i ditë. Vinë namaz me vonesë, maron imami, prishen safet, ngrejen gjithë njerëzit që e kanë kapë që në fillim namazin, hikin, ky ngel mes xhamis. Thot vllai, kom pa thot, nga mesi xhamis, hecën bab, derisa vje këtu. Derisa vje këtu në fillim xhamis, pra i bime hec një 5-6 metra, 7 metra. Shive vlezër, çështja e sutrës është shumë e domosdoshme. Madje ka tekste nga sahab, të cilët thonë ose nga dietar, Imam Maliku ose Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, të cilët thonë që më e pëlqyer për mua është që të heci diçka, që të gjej sutrë, sesa mos të heci. Edhe të rri aty pa sutrë. Por dietarët e Islamit
bëjnë dallim. Në rastin kur njeriu falet vetëm, dhe mundet për shkak të jetë duke u fal synetet, po themi. Është duke u fal vetëm edhe ka mbrapa kurrizit dikujt. E një pjesë e mirë dietarëve thonë, nëse të duhet me hec pak një ose dy hapa, atëherë mund të hecësh me qetësi. Me qetësi, do të thonë, pa dal nga ajo vëmendja dhe nga ajo qetësia e namazit, sepse ka një rregull I cili është shumë I domosdoshëm dhe duhet me e ditë. Po e pe një njeri I cili bën lëvizje në namaz dhe t'i jep përshtypjen ty që po e shef, t'i jep përshtypjen sikur ai nuk është namaz, ai ka dal nga namazi. Ai nuk është mon namaz. A e kuptut idena apo se kuptut? Në qovë se ti e duke u falë, të shef dikush dhe ai që të shef, kujton si kur ti nuk je në namaz dhe ke hum pra atë qetësin edhe vëmendjen edhe përkushtimin e namazit edhe formën e namazit, atëherë vla ti ke dal nga namazi, automatikisht ke dal. Ti kujton se vazhdoj e duke u falë, ke dal nga namazi. Atëherë e thonë disa djetarë, po të heci robi nga gjysma xhamis, 5-6 metra duke hec, dikush kur e shef nuk ta jep përshtypjen sikur në namaz. Atëherë mundet që ky të rrezikojë dalje nga namazi. Në momentin që njeriu është vetëm, qofse I duhet me hec pak, pra ne po themi ne duhet me gjeti sutra ose I pengesë të jetë pa lëvizshme. Në momentin që është vetëm, gjej një pengesë. Nëse ndodh, atëherë po ju desh me hec pak, le të heci. Qofse I duhet me hec shumë, ka dietar që thonë që mund të heci edhe shumë. Po Allahu e di më së miri. Do më thonë, mua më qetësohet zemra dhe shpirti tek ato dietarë që thonë që nuk mund të heci kaj shumë njeriu në namaz. Dhe këtë duket më afër, do më thonë, asaj qetësisë edhe asaj, do më thonë, peshës edhe seriozitetit që ka namazi. Ndërsa ndryshon rasti, kur njeriu është me imam, ajo që pyeti vllai, ne po flitshim kur je duke u fal vetëm, kur je me imam edhe e kap namazin në gjysmën namazit, qohesh me vazhdu namazin, Atëhere, unë bajmen, një profesorin ton ka qenë një nga nxënësat më të rregullt të Sheikh Ibn Utheiminit. Ka nejt me te mbi 15-20 vjetë. Ishte njëri shumë I dishëm dhe thot kam kontrolu shumë, thot edhe nuk kam gjetë, thot në historinë islame, që të transmitohet, thot që dikush prej sahabëve ose prej tabinëve, ta këtë bojë gjë të tillë, domethënë, që masi ka hik imami bashkë me xhamatin, ai të ketë hec, por se ka nejt në vend. E kjo është gjë thotë që ndodh për ditë, sikur thotë dikush prej tyre ta kishe bën, neve do na u transmetohet. Fakti që nuk është transmetuar atëherë, nuk ka ndodh. A është e qartë apo s'është e qartë? Pra, ndodh për ditë që njerëzit vonohen namaz po. Edhe në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam ka pas njerëz që e kapshin rekat 2, rekat 3, rekat 4 namazin. U qoshin njerëzit, dilshin ato që u falshin, kishin punë dhe ikshin, se ka shumë hadithe që thuhet, "Wa kharaja suranu nas", dolën ato që janë të shpejtuar, pra që kanë punë, kanë biznes, tregti ose hallë ose probleme. Thuhet në shumë hadithe se edhe atëherë ka pas punë, nuk është se njerëzit kanë gjithë ditën në xhami. Atëherë kanë ngel. Po pse s'na transmetohet neve as si hadith ose as si transmetim që dikush ta ketë bëkët punë edhe të ketë ecë? Atëherë vllajim, më mirë me nejt ke veni ku je, edhe sutrja që ka pas imami është edhe sutre për ty, derisa ti të quhet namaz me xhamat, por derisa ti e ke kap me xhamat qoftë edhe një rekat. Atëherë nëse ti jeta ndërpresin ti do mundohesh që ti ashtu, ose të hecin më përpara dhe nuk kanë lidhje me namazin tat. Allahu e din më së miri, po kjo është më e drejta inshallah. Ose që në momentin që je me vonesë, shif domethënë ku të falësh me I vend që qofse do çon njerëz do ikin të kesh afër në një kolon ose në një diçka. Edhe kështu mund të bëhet. Edhe jenë në rregull me atë tatën, me lejen Allahu xhaleshanu. Po edhe I pyetje vëlla. Atëherë në momentin që jemi namazin me xhamat thot vllai që ka në një afër që flet me Zot. Në momentin që falet namazi me xhamat, njeriu do flasi, do I shqiptoj fjalët. Nuk do I thot me men, po I the me men zënë se s'ke thon gjë. Po goja do lëvizi dhe zëri mund të jetë I lart ajsa ta dëgjosh ti me veten tatë, po jo me shqetësu tjetrin. Elhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah, subhan rabbil ala, subhan rabbil ala. Po mirë, vetëm ti po ky tjetri, për shkakun. Se gjithë jenë aty ju falë Allahut edhe ashtu. Bile ka ndales që njeriu mos ta ngrej zërin dhe të shqetësoj tjerët, domethënë, kur janë duke u falë aty afër ti. Vllai im, ulë zërin ajsa ta dëgjosh vet, lëvizë gojën po deshe, lëvizë gjuhën që fjalët të shqiptohen, sepse kjo duhet edhe kjo kërkohet, por pa I shqetësu tjerët. Nuk duhet me I shqetësu pra njerëzit e tjerë me lejen e Allahut xhaleshanu. Ka edhe në xhamin tonë një, se edhe un ka bovaki, po ne duhet që
me i tregu ose me i fol. Mas namazit me kap me qetësi, me butësi. Edhe me i thonë, o vla, ma bo halal, po për Zotin më duket, se duke i thonë fjalët i çik me Zot lart, vallai më duket se më shpërqendrove, domethënë që edhe ti të falesh me përqendrim, edhe unë të falem me përqendrim me lejen e Allahut xhaleshanu. Atëherë kemi një çështje tjetër që ta mbyllim për sot me lejen e Allahut xhaleshanu. Kjo ishte për punën e sutrës. Ka njëherë profeti sallallahu alajhi wasallam ka pasur falë edhe në shtëpinë vet mas krevatit. Madje në krevat për shkakun mund të ishte shtri edhe nusja e tij, bashortja e tij, Aisha radhiyallahu anha. Për sa i përket namazit që është nga drejtimi i varrezave, nuk lejohet, ka ndalu profeti sallallahu alajhi wasallam që me u fal përpara një varri. Pra nëse midis teje dhe midis kiblës ke një varr, nuk lejohet me u drejtu nga varri. Përveç bën përjashtim namazi i xhenazës, sepse xhenazja është namaz pa ruku edhe pa sejdë, nuk është si gjithë namazet e tjera, edhe ka bëu vet profeti sallallahu alajhi wasallam që është fal tek varri i asaj shërbëtores ose asaj pastrueses xhamis, mbasi e kanë njoftuar më mrapa, hadithi është i saktë, edhe ka thonë, pse nuk më njoftuat që e keni varros që të visha edhe unë të falesh për të? Pastaj tha, më tregoni ku e ka varrin dhe ka shku te varri i saj, e ka vënë varrin midis tij dhe midis kiblës dhe ka fal namazin e xhenazës, hadithi i saktë. Profeti sallallahu alajhi wasallam brenda në varreza i dërguar i Allahut sallallahu alajhi wasallam. Tash neve jemi tek niyeti i namazit. Jemi tash për të hyrë namaz, do hyjmë te forma e namazit profetit sallallahu alajhi wasallam, niyeti i namazit. Si bëhet niyeti? Nawaitu lillahi an usalli lillahi salate dhuhri. Bona niyet që më fal për Allahun xheleshanu namazin e dhuhrit, namazin e yles, ju drejtova kiblës. Ju mështeta imamit kur falesh me imam, ju mështeta kuronit kur falesh vetëm. Qa janë këto? Asi transmitim nuk ka. Asi transmitim. Kur më ka thoni njërë njoni që vla i tha duhet me e bo njetin me goj, i thash dakord, dakord, duhet me e bo njetin me goj. Shiko, djetarët e islamit thonë nuk lejon me e bo njetin me goj për para namazit, me shqiptu njetin me goj, me e bo kështu si regull që duhet, sepse kjo mund kaloj edhe në bidat. Atëhere, i thash dakord, nëse je duke fali qindin edhe goja të shko ty thu jam duke falu len për Allahun. Kush do merret o vllajim se ti nga shtëpia ke dalë me fali qinin, ke bën jetën qysh shtëpi që ke dalë me fali qinin. Kush do merret goja që thu i leja apo do merret zemra që ke dalë nga shtëpia për me fali qinin. Kush është e sakta? Amo nëse ti e ngatron me zemër që duket sikur po fal ylem, ndërkohë që ti je duke fali qindin, atëherë këtu s'quhet namaz, se ke ngatruar niyetin, niyeti është i domosdoshëm, inna me la amalu bin niyat, me të vërtet, veprat janë sipas qëllimit, dhe gjithë se cili ti jepet ajo që ka për qëllim. Thot imam Ibnul Qayyim el-Gjauzije, ketë libri Zadul Madi, thot, nuk ka asë një transmitim, asë i sakt, asë i dobet, që dikush, qof profetit sallallahu alajhi wasallam, qof sahabët, qof tabiinët, dikush ta ketë bën niyetin me goj para namazit. Dhe as kush prej katër imamve të mëdhenj, pra imam Ebu Hanife, imam Shafiu, imam Maliku, imam Ahmed ibn Hanbel. Përveç thot imam Shafiu që thot një fjalë dhe kanë mendu se e ka pas për qëllim, thot ndërsa thot namazi nuk është si agjërimi, ai thot duhet filloj me dhikër. Dhe kanë mendu thot disa thot se kur thot me dhikër gjatë me bëhet dhikër me përmend niyetin, absolutisht jo. Si mund thot imam Shafiu diçka që s'e ka bëu as profeti, as sahabët, as tabinët, as kush. Pra vllai im, niyeti bëhet me zemër dhe me shpirt edhe me menje, edhe nuk ka nevojë që me u bë me gojë përpara namazit me lejen e Allahut xhaleshanu. Kjo gjë nuk transmetohet kët majmen. Atëherë un po ju them një gjë që ta mani men juve në fund fare. Ja i mylla librat edhe letrat, se kjo është nga gjonat më kryesore që neve kemi në mësit në sotëm. Ai që falë namaz, duhet të di se kjo është mirësi e madhe prej Allahut xhaleshanu. Ai që falë namaz, namazi është gjë e madhe. Ke shumë e shumë njerëz të cilët qarkullojnë, jetojnë, vdesin, hikin, njën hikën punë, tjetëri ikën. Ne janë këtë moment që ne kemi falë, kemi ardhë me falë akshomin edhe jacin. Dikush ikën del me familjen, dikush ikën të bëj qef, dikush ikën los domino, los bijos, dikush ikën të pi me qef, për qef me shoqërinë, dikush ikën break detit, pi kafa atje ke pista re që është bo. Dikush përgatit në i qik ushqim shtrihet për qef të pa digital binge shtëpia.
ty vllajim të ka zgjedh Allahu xhaleshanu me fal namaz. Vet ai që ta boni ty të dashur namazin dhe të inspiroj që të falësh namazin dhe të kënaqesh për këtë namaz dhe ta lehtësoj rrugën për të ardhur në xhami, është Allahu xhaleshanu. Sikur mos dohet ai vllajim nuk të bote i dashur namazit. Vallai është për të prek edhe është për të qajt se ka shumë vlezër të cilët e kanë fillu namazin po e kanë lonë, nuk falen më ose falen më hope, Zoti na falte, Zoti na orientof ne tha ato. Në orën 2 natës, në 3 natës të bje telefoni, brrëm zilja, qohu, qohu se kryeministri ka fol për ty. Tashin moment vishu, ajtë se të pretë në zytë, do me kalu natën me ty. Ti thume vetën tate, subhanallah. Kryeministri, Bilal Teqen, kryeministri, Gzim Dervishin, kryeministri tjetrin, si ka mundësi që më përmen mu, pa i është kryeministri 3 milion shqiptarëve, vla. Si ka mundësi, po ka pra ka, ka respekt për ty dhe ti ke pozitaj, do me ne vetëm për vetëm me ty dhe do me diskutu me ty, do që ti të knaqesh dhe ti të knaqet me ty. E shembulli më i lartë është i Allahut xhaleshanu. Allahut ka të rreq për namaz. Ky është vlerësim prej Allahut për gjithë secilin prej nesh. A e kupton vllai im apo s'e kupton? Që në momentin që e shef tjetrin që futet me fal namazin, ai që falet për Allahun, sa mund falet edhe në një për në gjë tjetër. Që këtu kuptoje se të ka vlerësuar Allahu dhe të ka dashur fort. A ka mundësi ti bëjmë zmetin këtij namazi? A ka mundësi ti përkushtohemi dhe ti qëndrojmë këtij namazi sa të kemi mundësi me lejen e Allahut xhaleshanu, sa të kemi jetën? Se është mirësi shumë e madhe. Lum për atë që e kupton dhe lum për atë që ndjen ëmbëlsinë e namazit dhe lum për atë që punon me ndjen ëmbëlsinë e namazit. I gjithë ta keni të qartë. Si arrihet ndroja dhe si arrihet përkushtimi në namaz? Vllai im, po nuk e patë frikë Allahun gjatë gjithë ditës, nuk e për të kënaqur me namazin tatë. Po qëse nuk e ndjen ndrojen për Allahun gjatë ditës, atëherë mos prit që ti të qash namaz. Në momentin që do jesh i vëmendshëm gjatë gjithë ditës tatë, kur ty është namaz me zorë, pret takimin me Allahun xhaleshanu. Hajde neve munohemi të gjithë bashk. Munohemi të gjithë bashk. A ka mundësi për shembull që t'i japim fjalën i çik njëri tjetrit ose ta nxisim njëri tjetrin? Për i vit, vëlla, për i vit, po ju them unë, për i vit, me jetu si të devoqëm. Ne nuk e bëjmë dot, po hajtë ta bëjmë me jetu si të devoqëm, vetëm i vit, hajtë, ta shi të nëzisim njën i tjetërin, të bim dhe akord me njën i tjetërin. Po pasha Allahun dhe i shifshim begatite dhe mirësite Allahut që do zbriqin pa numër, pa hesap mbi neve. E shumë shpejt, do arritëshim të ai person që thotë Allahu xhaleshanu, e don takimin me Allahun edhe Allahu e do takimin me atë. Këtë të hafro namazi dhe këtë të jep namazi. Atëherë këti namazi duhet neve me i bërë shërbim dhe duhet neve me u kujdes edhe me u përkujdes shumë për ata. Lusë Allahun xhaleshanu të na fali dhe të na mëshiroj. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammed. Zoti ju nderoft dhe Zoti ju shpërbleft. La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.